For more than 50 years, Albania was in the grips of a brutal communist regime led by dictator Enver Hoxha. During that time, tens of thousands of Albanian men, women and children were persecuted, imprisoned, arrested, murdered, and many more died in horrific conditions in prison and labour camps throughout the country. Today, 30 years later, there are no memorials for these people. There's been no justice for families, and there are more than 6,000 people still missing, and their families have no idea where their remains are. The Memory Files will take a look at just 12 of these cases. We will go beyond the statistics to find out who this person was, what they were like, what they wanted from their life, what went so wrong, and also to discover how their family have tried to find justice in the years since. Përshëndetje zot Ustan, ju falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë që keni pranuar të ndani historinë e familjes tuaj me ne. Ju falenderoj edhe unë. Ju lutem na bëni një prezantim të shkurtër të vetes tuaj dhe lidhjes që keni ju me zotin Nazmi Ali Uruci, që është edhe subjekti I bisedës së sot. Unë quhem Ustan Daci, me profesion inxhinier mekanik. Pensionist sot. Kam lindur në vitin 1920, me një mëtkorit 1920, edhe familja ime jam me origin Dibran, nga Dibra e Madhe. Familja ime është shprëngullur në vitin 1936 këtu, baba prindrit, me gjithë gjyshen, edhe tre fëmijë. Unë kam lindur këtu pra. Në këtë shtëpi? Në këtë shtëpi, kam lindur. Jam I martuar, me Mimoza Rusin, Shkodrane, nga Shkodra, një familje njohur Shkodrane, edhe kam dy fmi, Ilirin edhe Ilvën. Shtëpia jon pra është ndërtu këtu në vitin 1931. Ngjitur me ne, një avlin andan, është shtëpia e dajave të mi, që është ndërtu dy vjetë përpara në vitin 1929, edhe një nga dajat ishte Nazmi Ali Uruci. I lindur në vitin 1904 nga një familje dibrane në qytetin e Dibrës Madhe, mbas luftës së parë botërore, daja im, Nazmiu pra, frekuentoi liceun francez të Korçës. Dhe aty kishte shok dhome, kishte Akif Sakiqin Dibran, edhe Farida Bullën Gjirokastrit. Ato ishin të datinës 1908. Shok shkolle, në atë kohë, në base dhe shok klasë, ka qenë me to dhe Enver Hoxha. Në kujtimet e tia të rinis, a I ka shkrytur në emër të përveçëm për të tre, për Nazmiun, Akilin edhe Farion. Dhe bile thot që ato përfunduan keq, kaq thot. I portretizon, kryon një, ashtu si shok shkolla dhe konvikti që jetoshin bashkë në një ambient edhe në basë mbarimit të liceut të Korçës me bursën ose shpenzimet e familjes daje im Nazmi Uruci shkoj për studime në Francë për stomatologi në basë dy vitesh që studioj për stomatologi për arsye ekonomike u detyru ta të lej studimet të ndëpresi të kthehet në dhe ku përfitoi një bursë shteti për të shku me studime në Itali. Për çudi ose koincidencë, qëlloj që të tre ish liceiste e Korçës dhe shok dhome, si që ishin Nazmiu, Akif Sakiqi dhe Farida Bulla, që të tre u gjindën në Romë për studime në Akademinë Ushtarake të Romës, dhe mbasi e kryen atë, fituan gradën e togerit në specialitetin Guarda di Finanza. Pra, pas kësaj u kthyn në atëve. Këtu shërbyen shumë vjet ai, edhe shokët e tij, koleg, ai shërbeu për shumë vjet si komandant kufiri në pikat doganore të Shkodrës, të Shëngjinit, të Durrësit edhe të Pogradecit. Mardhënjet familjare, hobi. Në shpinë e dajave, unë kam gjetë libra të blerë nga I gjatë kohës që ka qenë atje, që mund ke qenë vitet
fillim vitet 30 plus minus, domethënë çik përpara ose çik mbrapa. Edhe kam gjetur literaturë italiane, bile një antologji të letërsisë italiane ku përmendet Parini, Jose Carducci, Lombardi, disa autorë të famshëm të asaj kohe, dhe njëkohësisht edhe libra të letërsisë ruse të përkthyer në italisht. Libra të Dostojevskit, i frateli Karamazov, Castigo, Delito e Castigo, si thush në atore, krim dhe shkim. Pra ishte njëri që kishte edhe këto pasione, tipi qetë ishte, dhe besoj se ka qenë indershëm deri në nivelin puritan. Që ishte në atë kohë, jo vetëm ai, po në punësit asaj kohë, shumë nga në punësit asaj kohë, sidomos të studiuar jashtë që ishin intelektual, që ishin për një personalitet të spikatun. Ta që çfarë ndodhi më vonë? Sigurisht, daja im u martua me Ifete Strazimilin, edhe pati tre fëmijë, një vajzë afër. Ishte njëje familjare? Ishin familje librane, dhe në kohën e mbretërisë shqiptare, këtu u kriju një koloni e madhe familjes librane që erdhi nga qyteti librës madhe, edhe ishte edhe familja Strazimiri. Pra ne kishim njofje me atë familje dhe kështu ndodhi fejesa në vitin 1935, në vitin 1934, në vitin 1935 u martuan dhe në vitin 1936 lindi vajza Afërdita Uruci. Afërdita, pas 2 vjetës lindi djali Aliu dhe në vitin 1943, në verë në vitin 1943, lindi dhe djali i vogël Mentori. Mentori. Familja jetonte në kushtet të mira, sepse si komandant Kufiri, që mori dhe gradën e kapitenit, paguështë e mirë, atëre paguështë me Napoleona Flori, dhe vazhdoj kjo deri në tetor të vitin 1924. Në ditët e trazuara të tetorit 1924, këta vendosën që sidomos nga fundit e tetorit që të bashkohen me formacionet e ushtrisë nacionale shqiptare ose formacionet partizane që operoshin në zonën e malit të Dajtit. Edhe po kishte një problem, kishte një for pas pasigurie sepse kishte filluar gjuetia e shtrigave. Sidomos kashi oficerave të regjimit më parshëm. Bile me urdhër direkt të Enver Hoxhës. Si është kjo punë? Në veprat e tij unë personalisht kam lexuar që kur qeveria provizore, kështu quhet atëre, u kriju më 24 maj 1924 në përmet me kryetar të qeverisë provizore Enver Hoxhën, që kishte dhe funksion dhe komandantit të përgjithshëm të ushtrisë nacionale shqiptare. Dhe me shirimin e Beratit, më 18 tetor, qeveria provizore u instalua në Berat, që atje përcolli urdhra me radiogram, personalisht qarkorit të Tiranës, Gugonushit edhe Sefula Malshovës, që me oficerët të regjimit të mëparshëm të qëronë e sapet, e përkthyeshin në teksti, do më të ekzekutohen. Pra ishte kjo merak, edhe si që di unë të paktën, me datën 28 tetor, natën 28 tetor 1924, ato u përgatitën të tre shokët dhe kolegët e gjithë jetës, Nazmi, Uruci, Akir Sakiqi dhe Varida Bulla, ti bashkohen formacioneve partizane në qytetin e Lajtës, se duke se që komunistët së shpejti do të ishin në Tiranë, në shiroshe Tirana. Më përpara kishin negociu në përmjet një ushtaraku nacionalist që ishte Sami Koka, që të ketë një dorzani për jetë, për siguri jetë, si më thonë se... Pa. Edhe këshu që
në këto kushte, amnisti. Ato u nda nga familja në natën e 28 tetor 1944 dhe të shoqëruar nga dy korier, të ardhur posaçërisht nga komanda e formacion partizane që operoshin qytetet në Malin e Dajtit, pra në rëz Malin e Dajtit, në zonë, do më thënë, në zonë e Malin e Dajtit, ku komandant ishte Dalin Dreu dhe Mehmet Sheu. Të shëqruar pra nga këto dy korier, natën e 28 tetorit, shkun për të paraqit në komand, për të vun dispozicion me deklarim që ne jemi specialist, komandant kufiri, në pika doganore. Thjesht ishte mbrojtja nga antikontrabanda e kufive shqiptar, siç ka kuptimin dhe fjala guarda di financa, për të mbrojt financat e shtetit nga kontrabandat. Që në këtë moment, kur ai ishte unda nga gjinë familjes, bashkë me të dy shokët e ti, nuk pati më asnjë lajm, asnjë dëshmi. Familja sigurisht u shqetësu shumë, se s'po merrte lajme, dhe gjatë muajit lëndor, edhe pas muajit lëndor, në dhjetor dhe më tutje, vazhdoi kërkimi ku janë këto persona, dhe kërkimi u bë mbasi hyrën në partizanën, ose masisën në nëndorit, si më thanë, kur vendosë regjimi këtu, Enver Hoxhës, qeveria provizore pra erdhi në Tiranë, u kërku dhe në organet e administratës, me sa di unë delke Mehmet Sheu, në atë kohë, edhe nuk u morë një përgjigje e saktë. U la në mënyrë evazive dhe u nënkuptu që këto persona janë ekzekutuar. Që të tre. Ishin pra të zhdukur edhe të pa gjetur ende sot. Pra, në dokumente rezultonin të zhdukur. Nuk pati thash asnjë dëshmi, asnjë lajm, asnjë pohim për këtë zhdukjen e tyre, përveç faktit, përveç asaj që thash që në veprat e që shkruante Enver Hoxha më vonë në kujtimet e rinis, shkruti posaçërisht për to të tre, disa shënime të shkurtra natyrisht për shtypjet e tij, mbi lepërdajen tim tha, ai kishte zakon Nazmiu që rrinte shtri në shtrat më shumë, edhe i kishte nofkën kapsolja, se që ka në rinja shokë dhe shumë. Aji atere tha që i këto të tre përfundun keqë, kaqëta. Nuk boni në komend të mëtush, të mëtejshëm, si më thanë. Familja, natyrisht, pësoj diskriminim, po jo në një ashtu, si më thanë, në një persekutim të veçanë. Me gjitha të, në shpinë ti këtu, kur mbeti vetëm familja Nazmiut, se daja tjetër, bashkë me gjyshen u shprëngullë në një shtëpi tjetër, shteti komunist futi 14 vetë në një shtëpi të vogël sa kjo, me tre dhoma sipër dhe me dy bodrume poshtë, futi një familje egjiptiane, po themi si shtu e sot apo rome, me 7 pjestarë, edhe një familje tjetër, që kishin arë nga Korça, që i zunë gjithë shpinë. Atë familjes të, do më thënë, bashkëshortës dajës tim i fetit, i lanë betë një dhomë. Një dhomë, edhe kishin një tualet të përbashkët, për 20 vetë, se gati shkunë, gati 20 vetë. Në momentin është edhe tragjike në këtë pikpamje, se në momentin e ekzekutimit, ose në kone pas ekzekutimit të Nazmiut, familja mbeti radhën në mirim, se e shoqja, si që ishte në atë kohë, nuk ishte në punë, shtëpijake ishte, kishte tre fëmijë, vajzën 8 vjeqa për ditën, Aliun që ishte 6 vjeq, edhe mentori vetëm 1 vjeq. Në këtë kohë, ai sapo kishte mbush 40 vjeç, Nazmiu.
Ty u kuptuan që ndoshta ishte një ekzekutim në momentin që shtëpia u uzurpua në një farë mënyre? Për pjesën e familjes, familja për gjithë regjimit komunist, na thuaj pak për po, se si... Po, familja gjatë regjimit komunist e shoqja ynë në një punë të thjeshtë e kurosja në roba qepsi për të mbajt familjen, vetën edhe tre fëmijët. Ndërkohë familja patë edhe një gjëm tjetër, se në vitin, në disa muaj pas zhdukjes së Nazmiut, djali 6 vjeçar Aliu pati një shregullim, një apendicit akut, duket që nuk u kuptu nga mjekët, edhe e humbi jetën. Pra, ishte gjëma e dytë që ndodhi në familje. Mbeti bashortja dalë si feti me vajzën 8 vjeqe dhe me djalin 1 vjeqe. Këto tashi vajza u detiru të ju në moshë të njonë në punë, që në moshë 4-15 vjeqe, indëpreur shkollën, me gjithë ishe shkollare e nivel të lartë, si më thanë, në zanëse shumë e mirë, indëpreur. Ndërsa djali por rritës e gradualisht, dhe diskriminimi ishte deri në atë mas sa që kur u rrit dhe si që ishte koha atere arriti të krejë dhe studimet e larta mentori u bëjë inxhinier elektrik, por ai nuk ishte të drejtë të ishte oficer rezervë si që ishim ne tjerë për shembull në zborët që bësh në atere. Një dhe dyta, gjithë me sa di unë, ka qenë në mincin e mrenshme, u zbulu më vonë nga një komshiu jonë, që ishte gjithashtu familje një të ekzekutuari, ishte fut në një listë të posaçme. Që ishte kjo listë? Që në rast të një tërbulire, një revolte politike apo një kryengritje, këto persona do të izoloheshin për njerë dhe në base do të zhdukeshin ose ekzekutoheshin. Këtë dihun për dokumentat që kanë dalë edhe më vonë. Na ashtu, ne kena pas një fat e vërtet ashtu. Të gjithë ne, se këtu në këtë zonë, në një hark prej një 30 metrash janë një 5 a 6 familje të përndjekush politik, midis të cilve edhe kryesisht familje Dibrane. Edhe në tre familje janë tre të ekzekutuar. Pra e nisa të them kishim një fat, sepse si më than autoritet komunist këtu në lagje ishte një person me emrin Xhafer Qineti. 20 metra, 30 metra larg shtëpisë time. Përballë shtëpisë të dajave të dajës tim. Edhe ai ishte një shumë i ndershëm, ishte prestigj, se ishte komunist, edhe ka mbrojt shumë, me sa kishte mundësi atëra ai, natyrisht, i ka mbrojt shumë familjet tona nga internimet. Rrëthi më i gjerë i Nazmiut? Rrëthi më i gjerë i Nazmiut. Vlezrit, motrat, nëna, babai? Po, me qenë se pytët për familjen, ne do të themi edhe këte, që ne kemi lidhje familjare me Nazmi Gjuglinin ose Nazmi Hoxha, bashortja e Enver Hoxhës. Cilat janë lidhje familjare? Nazmi Uruci dhe Tofik Gjuglini, jati Nazmiës pra, i kishin prindrit motre vla. Do më thënë, Nazmi u kishte djalë halë, kishte Tofik Gjuglini të atin e Nazmi Gjuglinit. Me gjithate, gjatë gjithë kohës regjimin, si më thanë, Nazmia nuk ka ardhë në shpinë tonë. Në shpinë tonë. Nana ime bile, Fatimia, vajzë adoleshente atere, kur pat lekjo në vitin 1921 në manastirë, se në qytetë në manastirë jetu në një shpitë përbashkët, si që ishte atere koha. Qërë. E mbanë dhe fmi këtë, edhe kur ka vdek nëna ime, e vërteta është që ajo erdi për vizit në shpinë time. Në rast e tjera nuk ardh asnjëherë. Kur ka vdek i matë, ose kur ka pas, ke dajet e mi, ke shpia dajes, nuk ka shkel asnjëherë.
Domethënë se kam pas fatkeqësi, edhe kur vdes, vdes në natën e ishim vdes në Sedal. Dhe ju nuk mund t'i drejtoheshit asaj si familjar, sepse ishte një person që kishte pushtet. Ja, e dinte ajo mirë këtë punë edhe s'kishte. Në fillim fare janë përpjekur. Fillimi ishte në vitin 44 masi shlirimit. Por ka pas një heshtje të plot. Domethënë një heshtje të plot. Edhe bile edhe morti ndoshta nuk e di a u zu me vonesë sepse priteshte se mos ka dalë jashtë kufirit edhe mund të kthehet në ato vite të turbullta të luftës, të kohës luftës. Pra ai figuron i pagjetur edhe sot e kësaj dite. A keni bërë një kërkim në arkiva mbas po, djali vet. Do të them edhe këtë. Se sigurisht djali dhe vajza, po më tepër djali që ishte më i ri. Vajza sot është në jetë, është 85 vjeçë. Mbas rënies së regjimit komunist, vendosjes të sistemit demokratik në Shqipëri, Nazmi Uruci, Farida Bulla dhe Akif Sakiqi, që të tre që patën të njëjtin fund tragjik, shumë të dhimbshëm, u shpallën martirë të demokracisë. Emrat e tyre janë vendosur në një plakë, janë gdhendur në një plakë përkutimore ke selia të përndjekur politik ke rrugë Elbasanit. Bastaj më vonë, presidenti Republikës e dekoroi Nazmin, sikurse dy shokët e tij që kishin të njëjtin fat tragjik, e të njëjtin histori arsimimi e bashkëtesës, si më thanë shoqërore, e dekoroi me titullin e lartë nderi kombit. Paradoksi është ky. Do më thonë, ato pranohen se janë viktima, apo jo? Qartë. Të terrorit komunist, me gjithë këto nderime që janë bë, në fakt, personit, pas rënies së komunizmit, sot i kësaj dite, në mënyrë paradoksale, nuk njifet sakrificat t'yne sublime. Nuk njën si të ekzekutuar dhe nuk ka marrë familja asë një lojë? Njifet babëstim. Ne marrëm dhe shërblim në trashëgimtarët, fëmijët, nga fëmijët, vetëm unë kam met në jetë tashi. Ndërsa janë një pratë dhe mbesa trashëgimtare të rasim dacit babajtim, ato ne kena përfitu dhe shërblim. Ndërsa aji, që nuk mund të krahasohet, apo jo. Bile, unë them këshu, që për të ekzekutuarit pa gjyq, të zhdukur, të pa gjetur, nga terori komunist i asaj kohë, të fundit tyre është më tragjik se atyre që u ekzekutuan që patën një të fatë, po të patën u zhvillu një proces gjyqësor. Patën mundësi të flasin, të mbrohen, edhe me avokat ndoshta, pavarësisht se pa sukses. Ishte përcaktuar me atë që shinjëstronte partia për ta ekzekutuar regjimin komunist personalisht Enver Hoxha, se direktivat e tij ishin të drejtë për drejta, këtë do ta themi, po të paktën patën një proces gjyqësor. Edhe familjet ndoshta. Ka bërë djali përpjekje për ta gjetur? E më pytët për djallin, për kërkimet që janë bërë për Nazmin, sigurisht. Aty ishte interesimi i të gjithë të persekutuarve. Edhe ato nuk e di në qëfar niveli e bën interesimin, por nuk u morë vesh asë gjithë tjetër, edhe nuk arritën, edhe unë personalisht kam shku, se për mu është një loj kauze, e di? Diçka idealiste për këtë përdajën tim. Sepse, do të themi këte, që nëna ime derisa vdiq në një korik të vitin 1988, sa herë që vinte periuda tetor në ndorë, nuk i shtereshin lotët. Sepse fundi ishte shumë tragjik. Edhe me sa duket ajo, ishte një dhimbshurit madhe se ishte një ribut shumë familjar. Shumë familjar. Pra, kërkimet nuk kanë dhënë asnjë rezultat, dhe mendoj se asë që pritet, pra do më thënë nuk ka pas asin lajmë, asin dëshmi. Edhe dokumenta për të, ka dhe një gjë që ndoshta duhet përmend. Dita ekzekutimit të tyre nuk dijeshte. Nuk dijeshte që vetëm që
Unë dalë me 28 nëndorë nga familja, 28 tetorë nga familja, edhe u parqitën në komandën partizane. Pra, existon një dokument që janë paraqitur atje? Për çudi. Dokument që janë paraqitur? Ose një dëshmi që janë bashkuar? Po, ka dëshmi, bile, shumë bukur që ma kujtuot ju. Unë kam punu në vitin 1992-1995 drejtor i parkut mistis së rendit publik. Me qenë se isha inxhinier mekanik, edhe isha një shtres që visha nga baba im ishte i persekutuar, i përndjekur politik. Edhe ka qenë një rastësi që një kolegu im aty ishte nga familja Dëremi, që rinë ke rruga Pishës. Ose rruga Teftatashko që qëtë sot, diku aty, para se me shku ke misja jashme, edhe aty, aji, unë kam taku personi që gjallë atere, babaj, bujar Dëremi, t'i kolegu tim, edhe aji më ka dëshmu që po, ato unë blodhën se me Akil Sakigji në kishim njofje të tre, Nazmi Uruci, Akil Sakigji, Farida Bulla, kanë qenë me 28 tërë në shpinë time. Dhe atë natë, ato kanë hangër dhe kanë pi, pritshin korierët partizan. Erdhën dhe korierë, i morën. Se që masnajës, di se që bo me do. Pra, nuk pati asnjë lajmë. Bile nuk që edhe kurajo për të dëshmu që po, i kemi ekzekutu ne. Se komanda atere ishin me me qëllë dhe dalin drevë atje. Urdat ishin marë, si që thash, edhe qarkori Tiranës. Edhe komandat, gjithë komandat partizane, që me oficerit të regjimit të më pashëm, të qëronë e sapë, të ekzekutohen. Tështi... Për familjen e Nazmiu, qëfar do donin ato, qëfar drejtësia për ta, qëfar do kërkonin e ta? Unë kam qenë 4 vjeç, 4 vjeç dhe mbaj men, bile momentin e ndarjes ke dera, si fëmiqi, se ne kishim një lidhje, tashi e kemi murin e kemi të plotë, po më përpara kishim një deriqë katere që komunikoshim, ishim një oborë, si me thanë, ishim shumë të lidhë. Bile edhe trullin e ndërtimit këtu, që është bërë shpia, e patëm ble për vete dajat edhe për motrën e ty. Tashi, sigurisht, unë kam, kur isha i vogël, me qenë se kishim një komunikim me një oborë ishim, unë kam kalu një pjesë të gjatë të madhët kohës. Unë kam një afekcion, natyrisht kam një afekcion të madhë për dajnë. Ne kemi një detaj të vogël. Tek parmaku i shpisë time, kur është shtru betoni, sa ka qeni njëm është shkrytur me kaligrafi. R. Daci, 10 i 4 i Romak, 31. Baba im ka pas një farë, ka pas shkollim elementar. Ajo është kaligrafi, e shkrytu nga njëri i arsimu. Dhe me qenë se kemi qenë shumë afër në këtu, unë mendoj se edhe ishë një maty do tjetë i dajës tim, i Nazmiu. Pra ndaj, unë kam bile e quj si kaos time, që të mos i rresht për pjeket unë, me qenë se nga familja e jonë, tashi, kemi mbetë shumë pak. Unë, për djali i motrës së Nazmiu, edhe vajza e ti Afrodita, që është 85 vjeqë, jeton diku në apartament në saj në Tiranë të Re, edhe ajo gjithmonë më ka shpresë se unë do të bëj diçka për këtë punë, bile. Ju doni ta gjeni, doni që ata të një shikoni të si i ekzekutuarin. Cila është kauza ime, ose projekti im. Të thash, unë s'kam asnjë interes material, përveç se ndjesive njërzore, edhe familjare, kuptohet si ishte daja im. Tashi, unë kam pregadit në kokë tekstin për një mesaj. Shu kemi konceptu dhe të. Pra, nuk i rreshim për pjeket që dignitetin e viktimës të avem në vend. Kam pregadit tekstin që për t'i drejtu së fillimisht institutit për ndjeku politik që ka tagrin, ka kompetencën,
atributet, legitimitetin për të mbrojt interesat e shtresës në përdjegu politikë. Që me mendoj se nuk I ka realizu. Ndoshta dhe për qëndrim refraktar të gjithë qeverive. Flasim për rastin konkret, për këto që nuk janë zhduk pa procese gjyqësore. Dhe për pastaj kërkojmë nga, unë do kërkoj për tyne që ato të vinë në levizje, pra në sajt të autoritet që ka, të vinë në levizje, ose të kërkojmë thjesht, të kërkojmë drejtësi, pranë qeverisë shqiptare, presidencës, parlamentit mbi gjitha ndoshta, avokatit popullit, pse jo, edhe të gjithë forumeve ndërkombëtare evropiane që operojnë në Shqipëri për të drejtat e njerëzit. Me sa di un, ka edhe një ambasador këtu, të Bashkimit Evropian, më duket që ka atributet edhe të mbrojtjes së të drejtave të njerëzit, ose të Konvencës Evropiane për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit. Jam I sigurt se nëse kjo çështje do të shkonte deri në Strasburg, që është një institucion shumë I njoftë në mbrojtjen të drejta njeriu, do të aqunte krejtësisht absurd të situatë. Do të them edhe një gjë tjetër. Në listën e fundit që ka dalë Alis në vitin 2021, para disa muajsh, besoj jeni në korrent ju, doli një listë për 32 vetash për t'ju akordu dëm shpërblimin të ekzekutuarve pa gjyq. Aty për në mënyrë të çuditshme figuron dhe emri i bashkë të ekzekutuarit Farid Dabullës. Dhe aty thuhet që I ekzekutuar me 30/11/1924. Djali I dajës tim, mentori, ka 8 vjet që ka vdekur. Ka vdekur me një dhime të madhe, bile I dezilluzionu komplet. Se mendojmë se erdhi koha që të paktën do të na vishte dinjitetin në vend. Por çfarë digniteti kur baba im shpërfillet? Sakrificë sublime, nuk ka sakrificë më të madhe. E përsërita, të gjitha humbjet e jetës janë të dhimbshme, por pa dhamë, pa nishan, pa asnjë faj, pa asnjë motiv. Domthonë duke lënë familjen në mirim me 3 fëmijë, më I vogël 1 vjeç bile. Në luljen e moshës, si më thanë, 40 vjeçar, është shumë e dhimbshme.